i ftuari i ditës. Miqtë e Radio Ngjallje, përshëndetje. Kemi kaluar në rubrikën i ftuari i ditës. Me mua në studio është Mat Grigori Pelushi. Patër, përshëndetje. Përshëndetje, Nikola. Mat Grigori, në fakt do të flasim për një nga mëkatet më të mëdha që kryen njeriu, mëkati i vjedhjes. Në fakt, në urdhëresat e Zotit është urdhri të mos vjedh, ku parashikon ndalimin e këtij mëkati. Në fakt, patër, para se të nisim për intervistën tonë, dua të them dhe një frazë për argjendashin. Kur flasim për argjendashin, kuptojmë se është instinkt i cili na kështyn tek vjedhja shpeshherë. Një jeronti shenjt thoshte që argjendashja është të mos besosh se Perëndia kujdeset për ty, të mos kesh besim te premtimet e tij, edhe të duash kënaqësitë. Patër, më njëherë të futemi në intervistën tonë, do të flasim për mëkatin e vjedhjes. Pra, çfarë është vjedhja? Nikola, kjo është një temë e cila duhet trajtuar më shpesh, për së vërtetës. Në fakt, për të gjitha porositë e Zotit, ne duhet të flasim këtu në radion tonë, sepse këto janë porositë të cilat nuk janë vetëm për një kohë të caktuar, apo për një grup njerëzish të caktuar, por këto porositë e Zotit, pra që i dhan Mojsiu në Malin Sina, janë porosi që kanë efektin e tyre deri në fundin e kohërave për të gjitha kombet, për të gjitha racat, për të gjitha gjuhët. Të flasësh për vjedhjen, pikërisht në këtë vend që ne jetojmë, është diçka e vështirë për së vërtetës. Ne shohim se vjedhja ka marrë për masa epidemike. Madje do të them se vjedhja është bërë një problem kombëtar. Shikojmë në vendin tonë, të dëgjojmë raste pafund rëndom për vjedhjen. Madje edhe në bisedat që kemi me njëri tjetrin, ne pyesim shpeshherë për dikë ku punon. E pyesim se sa e ke rrogën dhe gjithashtu pyetja tjetër që vjen mbas saj është a nxjerr në një gjë. Pra, kuptimi që a vjedh në një gjë tjetër. Unë mendova ta trajtojmë këtë temë sot, Nikola, dhe unë ju përgëzoj dhe juve që më nxitët që të flasim për këtë temë, por ndoshta do të kemi disa edhe në bisedat e ardhshme që do të kemi këtu mundësinë të trajtojmë në studion tonë, në studion e Radios Ngjallja, të kemi mundësi të flasim edhe për porositë e tjera që Zoti na jep. Para se të filloj, dua të them se këto porosi që Zoti na jep, mos vith, mos vrit, mos kurvëro, mos bëj dëshmi të rreme, nuk cënojnë as pak lirinë e njerëzit, por përkundrazi e ruajnë njeriu që ai të bëjë një jetë ashtu siç Zoti dëshiron. E thash më parë që kjo temë është një temë që a vlen të ketë vëmendjen tonë për disa arsye. Pra së pari, sepse tham që ka përmasa të mëdha kombëtare, pra me përmasa epidemike dhe pa u futur tek vjedhja siç ne e kuptojmë, po themin termin, apo siç ne jemi të njohur me këtë akt, le të ndalemi pak vetëm tek të marrim si shembull ndikimin e vjedhjes së kohës që ndodh në ekonominë tonë. Vjedhja e kohës përcaktohet si ai veprim i qëllimshëm, pra i punonjësve, të cilët rezultojnë në keqpërdorim masiv, pra në rritje dhe në humbje kohe. Vjedhja e vlerësuar e kohës është arritja vonë në punë për shembull, largimi herët, marrja e ditëve të padrejta të lejes, duke bërë si smur, mosvëmendja për punën në fjalë, apo leximin e romaneve apo të revistave apo në internet gjithkohon, gjithashtu kemi drejtimin e një biznesi tjetër gjatë orëve të punës. Kemi për shembull ngrënien e drekës e cila zgjat më tepër se ç'duhet. Kemi thirrjet e tepërta personale telefonike, kemi ëndra dhe fantazi në punë, kemi pushime të gjata, pushime të shpesha të kafesë e të tjera. Kjo mund të quhet me të drejtë një vjedhje kohës pikërisht në vendin tonë. Këtë e konstaton kudo që të jesh, qoftë në institucione private apo publike, e konstaton këtë gjë që ne po flasim. Së dyti, vjedhja është një problem shumë më kompleks në shoqërinë tonë se sa ishte në ditët e Izraelit, pikërisht kur dhanë këto porosi, ku i gjejmë edhe këtë frazë pikërisht tek libri i Eksodit. Në botën antike vjedheshin objekte shumë të prekshme, për shembull vjedheshin bagëti, vjedheshin prona, vjedheshin gra dhe gjëra të ngjashme. Nga ana tjetër ne jetojmë në një epokë për shembull tani të teknologjisë sofistikuar. Për shembull, ne kemi ide të cilat janë të patentuara, pra me patent, dhe materiale të cilat janë të shtypura, por këto të dyja mund të vijnë. Pra kemi për shembull kartat e kreditit dhe bankimi elektronik i kanë bërë edhe këto gjërat më të komplikuara. Dhe pastaj ka dhe vegla apo mjete elektronike. Pajisjet satelitore janë në dispozicion për të vjedhur për shembull sinjalet elektronike nga dërguesi, apo regjistrimet elektronike mund të kopjohen në mënyrë që pronari të mos marrë ndonjë shpërblim për punën e tij. Ka për shembull dhe softuere kompjuterike, shumica të cilave mund të kopjohen në sekonda duke bërë të mundur pra një program që mund të kushtojë mijëra dollar,
ti mund ta përfitosh atë vetëm me disa qëndarka në vlerën e një CD për shembull. Më në fund vjedhja është një mëkat serioz sepse është përfshirë, siç e përmendët Nikola, në 10 urdhëresat pranë ato moset që Zoti i ndalon dhe këto kanë të bëjnë në kishën tonë një si mëkate të cilat janë mëkate të vdekshme, të cilat kërkojnë, siç është vjedhja, kurvëria, siç është dëshmia e rrem, siç është mosnderimi i prindërve, pra janë mëkate të cilat duhet patjetër për gjithë ata që janë të pagëzuar në kishë, duhet që të rrëfehen tek ati shpirtëror. Patër, cilat janë format aktive të vjedhjes? Duke folur gjërësisht, Nikola, vjedhja ndahet në dy kategori. Është vjedhja aktive dhe vjedhja pasive. Duke vjedhur me dashje, pra me qëllim, duke marrë atë që i takon dikujt tjetër përmes një shumë llojshmërie mjetesh. Un kam shkëputur në librin e Levitikut, kapitulli 6, ne gjejmë disa forma të vjedhjes aktive të identifikuara në shkrimin e shenjtë. Dhe ja se çfarë thotë. Zoti i foli Mojsiut duke thënë: "Nëse dikush mëkaton dhe bën një shkelje kundër Zotit, duke u sjellë në mënyrë të gënjeshtërt me fqinjin e tij, lidhur me një depozit ose me një peng apo për një vjedhje, ose ka mashtruar fqinjin e tij, ose ka gjetur një gjë të humbur dhe ka gënjur lidhur me të dhe është betuar në mënyrë të rreme, për çfarë do gjë njeriu mund të mëkatoj në veprimet e tij? Atëherë nëse ka mëkatuar dhe është fajtor, ai duhet të rikthej atë që ka vjedhur, apo gjën e zhvatur me mashtrim ose depozitën që i shbesuar, apo sendin e humbur që ka gjetur, ose të gjitha ato për të cilat është betuar në mënyrë të rreme. Jo vetëm do t'i kthej plotësisht, por do t'u shtoj 1/5 dhe do t'ja dorëzoj të Zotit në po atë ditë ofertës së tij për shkeljen. Pastaj do t'i sjell priftit ofertën e tij për shkeljen përpara Zotit, një dash pa tëmeta, të marrë nga kopeja sipas vlerësimit tënd si ofertë për shkeljen. Le të ndalemi pak tek format. Kemi një formë që është pra tek format aktive që është përvetësimi. Përvetësimi është keqpërdorimi i diçkaje që na është besuar ne. Përvetësimi është një shkelje besimit, pra atë që është vënë në mbajtjen e një personi është përvetësuar për qëllime egoiste. Përvetësimi shpesh është një shkelje e një punonjësi të bankës apo e një drejtuesi për shembull të një kompanie e cili ka në drejtimin e tij, po themi, ka mundësira që ai të depërtojë edhe tek depozitat. Grabitja është një vepër e marrjes së asaj që i takon një tjetri, dhe grabitja besoj është një përkufizim i gjerë, pra që mbulon disa lloje vjedhjesh. Grabitja përgjithsisht i merr gjërat drejt për së drejti, shpesh nga përdorimi i forcës superiore, shpesh duke përfshirë një armë, për shembull një hajdut xhepash përdor vjedhje si dhe një hajdut që përdor dhunë. Mashtrimi gjithashtu mund të përfshihet këtu. Nëse është kështu, mashtrimi përfshin edhe marrjen e asaj që i takon një tjetri me forma mashtruese. Kemi një pikë tjetër që është zhvatja. Grabitja e pasurisë një personi tjetër nga përdorimi i palishëm i autoritetit ose i forcës, do më thëmë mund tjetë dhe parmë, do njëherë duke abuzuar dhe me çmimin nëse dikush do të blej produktin, për shëmbull, po marim një shëmbull që ta kuptojnë dhe dëgjuesit tanë, nëse fëmija për shëmbull ka qenë i sëmurënd dhe ka pasur vetëm një ilaç që mund të ashëroj fëmijën, pra ne si prindri do të jemi të gatshëm të paguajmë pothuajse çdo gjë për ta përfituar atë, edhe nëse është tepruar pra në çmimin që na prezantohet. Shenja e pagëzorit tek ungjilli sipas Shën Lukait, kur ai pikërisht urdhëron dhe udhëzon të gjitha shtresat se si të sillen në lidhje me ligjin, në lidhje me marrëdhënien me njëri tjetrin, pikërisht ai u thot ushtarve kur ata i shkojnë dhe pyesin çfarë do të bëjmë dhe neve që të pendohemi, dhe ai u thot mos vini asgjë më tepër nga se ju është urdhëruar. Edhe këta e pyetën pra ushtarët duke i thënë: "Dhe ne ç'duhet të bëjmë?" Edhe ai u tha atyre: "Mos i bëni shantazh asnjëriu, mos i bëni akuza të rrema kurkujt dhe jini të kënaqur me pagën tuaj." Një mënyrë tjetër aktive e vjedhjes është pikërisht dhe rrëmbimi. Në lindjen e mesme rrëmbimi konsiderohet si një formë vjedhje, siç e kemi të përshkruar te libri i ligjit të përtërir. Ndoshta individi këtu mund të mbajë si skllav derisa personat e tjerë, për shembull, që kishin të afërm këtë person, do të duheshin që të paguanin një shumë pikërisht për lirimin e tij. Pra pak a shumë këto janë format e vjedhjes aktive, pra tham përvetësimi, zhvatja, rrëmbimi, dhe kemi siç thash edhe këto format e tjera që ne i quajmë ato format pasive të vjedhjes, Nikola. Format pasive, patër, cilat janë këto forma pasive dhe cili është ndryshimi mes formave pasive dhe atyre aktive? Përveç këtyre formave aktive, pra që përmendëm, të vjedhjes, ka një shumëshmëri formash pasive të vjedhjes. Për shembull, edhe këto do të ndaj me pika. Për shembull, neglizhenca e njeriu që nuk i kthen diçka të humbur atij që i takon, pra edhe kjo është vjedhje. Për shembull, nëse dikush gjen diçka që nuk është e tij dhe nuk e dorëzon atë, t'ia kthej personit që e ka pasur atë. Tek libri Eksodit,
përshkruajnë disa akte neglizhence që privojnë një fqinj të pronës për pronën e tij dhe që kështu kërkon kthimin. Për shembull, kur kullota e njeriu është e zhveshur dhe e lë të kullos kafshën e vet, pra që të kullos në kullotën e fqinjit të tij, ai shfajtor dhe kryen vjedhje pasive sepse çka ka bër, ka futur kafshët e tij të kullosin pikërisht në pronën që i takon tjetrit. Për një punëdhënës, për shembull që mban pagat e një punëtori, pra që në fund të ditës punës, pra i përkiste paga këtij me të drejtë këtij punëtori dhe ky ja mban pikërisht, dhe kjo është vjedhje. Gjithashtu, vjedhje është pasive, është kur ne nuk dhurojmë të dhjetën e të ardhurave tona për tempullin, nga të cilët në atë kohë, siç na e përshkruan ligji për të rirë, levitët mbaheshin, pra dhe kur nuk dorëzoje pra një të dhjetën, atëherë dhe kjo konsiderohej si një lloj vjedhje pasive. Sot ka shumë njerëz të cilët na pyesin rreth kësaj çështje, rreth kësaj teme. Të gjithë ne si të krishterë, gjithë ne që jemi besimtar, sigurisht duhet që të kujdesemi për tempullin tonë që është kisha jonë. Sigurisht për mirëmbajtjen e saj, për kujdesin e saj, restaurimet e saj, për klerikët që shërbejnë aty, pra secili nga ne ka detyrim, pra si çdo njeri që është i krishterë, besimtar ortodoks, duhet që të kontribuojë për tempullin e tij, siç e parashikon ligji. Të mbash për vete parat, për shembull që janë dhënë për bamirësi, të cilat ishin dhënë për të varfrit, dhe ti këto i përdor për gjëra të tjera, mund t'i përdorësh për përfitimet e tua personale, mund t'i futesh në llogarinë tënde, pra dhe kjo është një lloj vjedhje, ndonëse nuk është drejt për drejt, pra nuk e ke marrë në mënyrë të drejt për drejt, sërish dhe kjo është një vjedhje në sytë e kishës dhe në sytë e Zotit. Një tjetër vjedhje pasive, Nikola, është për shembull të mos u japësh të varfërve nga prodhimet e tua, edhe kjo është një vjedhje. Zoti porosit izraelitët t'u japin ushqim të varfërve. Pikërisht tek libri i ligjit të për të rirë, ku unë jam fokusuar për këtë temë që ne po trajtojmë, aty na thuhet se kurdoherë që një izraelit bëhej lakmitar dhe nuk lindet diçka për të varfrit, ai po vithet në sytë e Zotit. Ja çfarë lexojmë te libri i ligjit të për të rirë. Kur korr në anën tënde dhe harron aty një demet, nuk do të kthehesh prapa për ta marrë. Do të jetë për të huajin, për jetimin dhe gruan e ve, me qëllim që Zoti Perëndia yt të të bekojë në tërë veprën e duarve tua. Kur do të shkundësh kokrat e ullinjve të tua, nuk do të kthehesh në degët e tyre. Ullinjt që kanë mbetur do të jenë për të huajin, për jetimin dhe për gruan e ve. Kur të vjelësh vreshin tënd, nuk do të kalosh një herë të dytë. Vilet e mbetura do të jenë për të huajin, për jetimin dhe për gruan e ve. Pra këto janë disa forma të vjedhjes aktive, Nikola, të cilat neve i ndam sigurisht me të gjithë dëgjuesit. Në faktat, Grigori, me përmendet dhe lakmin. Lakmia, si që përmendem dhe në fillim të intervistës tonë, vjen me argjendashen pra të cilet në shtyn drejt e vjedhjes. Për të gjithë dëgjuesit ta, në faktun duhet i referojmë një historie, thënë nga një ieronti shenjt, i cili pra një manastiri kishte kasollin e tij një eremit në dukje shumë i varfër, edhe shëtiste këmëzbathur dhe me rroba të vjetra. Igumen i manastirit, i cili ishte i mëshirshëm, i dërgonte shpeshherë ushqime dhe rroba dhe çdo gjë tjetër që ai kishte nevojë. Njëherë eremiti u semurën dhe vëllezërit e manastirit që e mendonin shumë të varfër, i shërbyen me mirësi të madhe dhe gatishmëri. Por kur ai vdiq, gjetën poshtë dyshekut e tij një portofol të mbushur me monedha floriri. Sapo igumeni pa, e tha me vete, duke tundur kokën, i hidhuruar. Meqense as kur jetoi dhe as në çastet e tij të fundit nuk tregoi se kishte lekë të fshehura, por i mbështeti te këto shpresat e tij dhe jo te Perëndia. Unë nuk dëshiroj as t'i shoh. Merrini dhe varroseni bashkë me të. Kur e vendosen murgun argjendashës me thesarin e tij në varrin e sapo hapur, menjëherë zbriti zjarr nga qielli dhe doqi gjithë vendin së bashku me gurët dhe tokën. Kjo gjë mbeti si një shenjë frikshme tek të gjithë ata që e pan. Në fakt dënimi mbase për një jeront mund të jetë më i rënd, shpeshherë ne humbasim dhe besimin tonë dhe shtyhemi drejt lakmisë dhe vjedhjes. Patër për cilat janë pasojat, pra si në duhet të përballim, jo pa qëllim solla dhe këtë historinë, thënë nga një jeront i shenjtë. Unë ju falenderoj për këtë histori që na sollët Nikola, këto janë histori nga etrit të shkretëtirave, janë nga përvoja e gjatë e kishës sonë. Sigurisht këto janë tepër domethënëse, por meqense më bëhet këtë pyetje se cilat janë pasojat e vjedhjes, unë dua të dhe ne duhet të flasim hapur për këto gjëra, pavarësisht se edhe dikush mund të ndihet, po themi, lënduar, por ne duhet i themi gjërat ashtu siç janë, sepse kjo është edhe detyra e kishës, detyra jonë. Vjedhja, Nikola, nuk ka rëndësi nëse është aktive apo pasive, ka pasoja realisht të mëdha. Kush janë këto? Ai që vjedh mëkaton kundër vetvetes, duke sjell fatkeqësi mbi veten e tij, mbi familjen e tij, mbi fëmijët e tij dhe madje Zoti thotë deri në brezin e shtat. Marrëzia e vjedhjes është se ndërsa viktima e vjedhjes dëmtohet, edhe hajduti nuk përfiton. Si hajduti dhe viktima e tij do të vuajnë për shkak të vjedhjes.
Vjedhësi do të vuajë sepse nuk do të përfitojnë nga sendet e vjedhura dhe Zoti do të sjell gjykimin hynor mbi të. Në fakt hajduti shkatron veten nga krimi i tij, edhe madje lë dhe për familjen e tij, për fëmijët e tij dhe për brezat mbas tij lë pikërisht mallkim në këtë familje. Unë shikoj që sot disa njerëz të cilët kanë abuzuar, po themi, për hir të mundësive që ata kanë pasur, disa të tjerë, pra njerëz që nuk kanë, i shikojnë ata si shembuj, i shikojnë ata si modele. Ne kemi, po themi, korrupsion në të katër anët dhe shikojmë që kjo është një gangren shumë e madhe dhe pikërisht kjo lloj vjedhje që po ndodh dhe ka ndodhur në vendin tonë gjatë gjithë këtyre viteve, por edhe më parë dua të them, sërish se nuk po gjendet mundësia që kjo gangren të diagnostifikohet dhe gjithashtu edhe të kurohet. Në librin e psalmeve na thuhet se mos i beso shtypjes dhe mos shpreso kot në grabitje. Nëse pasuritë shtohen, mos e vendos zemrën tënde mbi to. Birim, në qoftë se mëkatarët duan të të mashtrojnë, mos prano. Në qoftë se thonë eja me ne, kemi ngritur një prit për të derdhur gjak, i ngritëm grackat të pafajmit pa ndonjë shkak, leti ka përdim të gjallë ashtu si Sheoli tërsisht, si ata që zbresin në grop, ne do të gjejmë lloj-lloj pasurisht të çmueshme, do t'i mbushim shtëpitë tona me plaçka, ti do ta hedhësh në short pjesën tënde me ne dhe të gjithë ne do të kemi një qese të vetme. Birim, mos shko me ta në po atë rrugë. Ndale hapin nga shtegu i tyre, sepse këmbët e tyre turren drejt së keqes dhe ata nxitojnë të derdhin gjak. Shtrihet më kotë rrjeta përpara çdo lloj zogjsh, por këta kur disin prita kundër gjakut të vet dhe ngren kurthe kundër vet jetës së tyre. Të tilla janë rrugët e çdo njeriu të etur për pasuri. Ajo ja heq jetën atyre që e kanë. Gjithashtu në një vend tjetër tek libri i proverbave, pra tek libri i fjalëve të urta, lexojmë se thesaret e padrejtësisë nuk japin dobi, por drejtësia të çliron nga vdekja. Një pasojë tjetër e vjedhjes, Nikola, është edhe vjedhja korrupton kombin edhe tokën. Sërish po i referohem shkrimit të shenjtë tek pikërisht libri të Hoseas, profetit Hosea. Dëgjoni fjalën e Zotit, o bitë Izraelit, sepse Zoti ka një çështje kundër banorëve të vendit, sepse nuk ka besnikëri, mirësi ose njohuri të Perëndis në vend. Ka sharje, mashtrim, vrasje, vjedhje dhe tradhti bashortore. Ata përdorin dhunë në mënyrë që gjakderdhja të pasojë gjakderdhjen. Prandaj, toka vajton dhe kushdo që banon në të lëngon së bashku me kafshët e fushës dhe zogjt e qiellit. Dhe gjithashtu, peshqit e detit zhduken. Vjedhja shpërfill ligjet e Zotit, për shkak të mosbesimit ndaj Zotit dhe premtimeve të tij. Vjedhja dëshmon mungesën e besimit të një njeriu te Zoti dhe te premtimet e tij për të siguruar për njerëzit e tij, të cilët i mbajnë urdhërimet e tij. Mos ki besim në shtypjen dhe mos shpreso kot në grabitje. Nëse pasurit shtohen, mos e vendos zemrën tënde mbi ta, në thot libri psalmeve. Së katërti, vjedhja është një veprim që është plotësisht në kundërshtim me natyrën e Zotit. Ndoshta arsyeja, Nikola, pse Zoti urren kaq shumë vjedhjen, është ajo është një krim që bie në kundërshtim të plot me karakterin dhe natyrën e Zotit. Zoti është i hirshëm, hajduti është lakmitar. Zoti i jep, hajduti merr. Zoti u përgjigjet thirrjeve të nevojtarve, ndërsa hajduti krijon nevoja dhe tragjedi. Asgjë nuk mund të jetë më në kundërshtim me mirësinë e Zotit se sa mizoria e hajdutit. Vjedhja, pra, është një mëkat kundër Zotit, së pari, së dyti kundër të afërmit ton, kundër kombit ton dhe mbi të gjitha është kundër vetes son. Patër, një pyetje të fundit, shkurtimisht të lutem për shkak të minutazhit ton. Etërit e kishës thonë që mëkati më i madh është dëshpërimi, pra aty ku ne besojmë se nuk kemi më shpëtim, por edhe për mëkatin e vjedhjes, Zoti mëshirshëm na jep një zgjidhje, na jep një kurë apo jo? Patjetër, Nikola, që ekziston korrigjimi dhe kura e saj. Pra ata që kishin vjedhur nga një tjetër, dhjata e vjetër përcaktoi dëmshpërblimin, pra si një formë të korrigjimit. Dhe pikërisht në këtë, kushdo që do të lexojë mund ta gjej këtë tek libri i Eksodit, kapitulli 22, janë vargjet e para, pra nga vargu 1 deri në 9, që tregon se si mund të korrigjohesh për atë mëkat, për atë vjedhje që ti ke bërë. Kthimi është një rregullues, por jo një kurrë për krimin e vjedhjes. Shkrimi i shenjtë përshkruan qartë shërimin, veçanërisht në Dhjatën e Re. Është vetë Zoti Jezu Krisht që na mëson se ne duhet jemi të gatshëm të sakrifikojmë interesat tona nëse kjo i sjell dobi të afërmit ton. Kujtojmë fjalët e Zotit që na thotë te Ungjilli sipas Shën Matheut apo te Ungjilli sipas Shën Lukait, ku thotë jepi atij që të kërkon, edhe mos refuzo të japësh atij që të kërkon hua. Diku tjetër thotë Zoti pra te Ungjilli sipas Shën Lukait, jepi kujdo që kërkon prej teje, dhe nëse dikush merr gjën tënde, mos kërko ta kthej.
Dhe nëse i doni ata që duan, çfarë merite keni ju? Sepse dhe mëkatarët i duan ata që i duan. Dhe nëse u bëni mirë atyre që u bëjnë mirë, çfarë merite keni për ju? Sepse dhe mëkatarët bëjnë të njëjtën gjë. Dhe nëse u jepni hua atyre prej të cilëve prisni të merrni, çfarë kredie keni për ju? Edhe mëkatarët u japin hua mëkatarëve, në mënyrë që të marrin të njëjtën shumë. Por doni armiq tuaj, bëni mirë dhe jepni hua, duke mos pritur asgjë në këmbim. Dhe shpërblimi juaj do të jetë i madh dhe ju do të jeni bijtë të shumë lartit, sepse ai vetë është i mirë me njerëzit, mos mirënjohës dhe të liq. Ai që vjedh, na thot apostull Pavli, le të mos vjedh më, por më tepër le të punoj, duke kryer me duart e veta atë që është e mirë, në mënyrë që të ketë diçka për të ndarë me atë që ka nevojë. I krishteri Nikola duhet të heqë përtatësinë dhe të shkojë në punë. I krishteri i sheh nevojat e të tjerëve si një mundësi për të shfaqur dashurinë dhe hirin e Zotit tek njerëzit, dhe kështu shtrihet për të ndihmuar, duke dhënë pikërisht nga të ardhurat e tij. Asgjë nuk tregon në mënyrë më dramatike ndryshimin rrënjësor që konvertimi, pra besimi në Krishtin, prodhon në jetën e një mëkatari, se sa i ndryshim që duhet të ndodhë te i krishteri, i cili më parë ishte, pra kishte këtë vesë, kishte këtë mëkat të rënd që thamë ishte një hajdut. Kujtojmë Nikola që kemi plot raste në kishën tonë ortodokse, dhe rasti më ideal është pikërisht hajduti i cili ishte i kryqëzuar bashkë me Krishtin. Kujtojmë që i pari që shkoi në parajsë, që hapi dyert e parajsës, ishte pikërisht hajduti i cili i lutet Zotit që ta kujtojë atë kur të vi në mbretërinë e tij. Gjithashtu kemi raste pafund, por për shkak të kohës nuk mundi të sjell të gjitha këto raste, por kujtoj për shembull një rast që dua të sjell Nikola, është pikërisht Shën Mojsiu etiopiani, i cili ishte një person siç e njohim ne në sinaksarin e kishës, njëri hajdut, ishte njëri i cili ishte një dhunues, dhe pikërisht ky njeriu bën një nga etrit më të mëdhenj të kishës sonë, të cilin ne kujtojmë çdo vit në ditën që kisha shenjtë ka caktuar. Janë të shumtë njerëzit që hoqën dorë dhe kjo është detyrë të gjithëve neve. Unë jam i sigurt që ky vend nuk do bëhet kurrë nëse ne do vazhdojmë të vjedhim ashtu siç vjedhim dhe kemi vjedhur në gjithë këtyre viteve. Është koha që të largojmë atë ndëshkimin e Zotit dhe të përpiqemi që ta prosperojmë të vend duke punuar me fuqitë tona, me energjitë tona, me resurset tona, me djersën e ballit siç na e përcaktoi dhe Zoti. Pra, çdo të ardhur ton, çdo përfitim tonin, ta kemi vetëm nëpërmjet djersës së ballit. Kjo është e bekuar për ne, për familjen tonë, por edhe për fëmijët tanë edhe brecat me radhë. Pater, të falenderoj shumë për intervistën. Faleminderit ju, Nikola. Të nderuar dëgjues që ndroni me programin e Radio Ngjallja. Bashkë më dëgjofshim. Ndoqët i ftuari i ditës.